A ishte Hygerta ajo që qëlloi mbi pëllumetën, eksperti njohur zbulon detajet e bujshme, ngjarja e ngjashme me vrasjen e Liridonës, ja çfarë fshe pistoleta. Eksperti i sigurisë Fation Softa e ka krahasuar ngjarjen e pak ditëve më parë në Shën Avlash të Durrësit ku fëmijët vran babain e tyre, të njëjtën me ato të vrasjes së Liridona Demajt në Prishtinë ku vrasësi u pagua nga bashkëshorti Saina i Murseli në lidhje me këtë, Softa ka thënë se gjithçka fshihet te karma e krimit. Ai shpjegoi se vetëm pasi të bëhet ekspertiza armës krimit, do të mund të zbardhet e vërteta. Sipas tij, duket pak e vështirë të besohet momentalisht që ishte Hygerta ajo që zbrazi pistoletën mbi babain, pasi ajo nuk ka patur njohuri në përdorimin e armës. Së pari, kjo është një ngjarje goxha e rëndë. Se di pse më shtyhu për të kujtuar vrasjen e Liridonës, kemi pranim, mos pranim të fajt, kemi deklarime para OPG-s, por dhe tani para trupës gjykuese. Sigurisht që arma është shumë e rëndësishme. Nëse arma ka qenë mbështjell me plasmas dhe hedhur diku, i përket organit për të parë nëse është gjetur dhe në vende të tjera. Duhet parë pse të kujt janë gjurmët, duhet parë se kujt ishte arma, ishte babajt apo jo. Në momentin e parë deklarata ishte që vajza pranonte krimin, pastaj kjo mohohet. Un kam hedhur dyshime që një vajzë 19 vjeçare duhet të ketë njohuri për armët që një i ri duhet t'i ketë. Nuk mund të përdor armën një i ri që se ka prekur kur me dorë. Hygerta ka thënë që jam larguar nga banesa ndërsa rezulton nga kamerat që nuk është e vërtet. Pastaj kush e bëri shoqërimin e personit, vllai i vogël thotë që e bëra unë. Kjo duhet verifikuar, ka thënë ai.